Këto janë shenjat e horoskopit që do t'a kenë fatin me vete në vitin 2021. 2020 apo në akthen kratë dhe kur më parë si këtë vit, nuk kemi pritur me zorë t'i themi më rupafshim 365 ditëve të ti për t'i lënë të shkuarën. Sigurisht në vitin 2020, ujet nuk kanë qënë ka ishtë të favorshëm, por për fat në vitin 2021, parashikimet janë më inkurajuese. Sidomos për disa shenja, që më shumë se disa të tjera do të udhëtojnë në përre, pas të fati do të jetë gjithmon kratyre. Filimi i vitit të rritë ta jep mundësin të ndryshojmë gjërat dhe të regullojmë disa qështje, që nuk mundëm të i bëjmë realitet në këtë që po ikën, ose thjesht për je pjetës tonë një perspektiv të redhe ndryshe zbulon nëse shenja jote do të bëj pjesë në këto shenja, që do të kenë më shumë fat këtë vitë të ri. Dashi Pramverën do të ashini të lullëzoj si një lullë, duke shpërthyër në gjithë shkëlqimin e saj. Nga 21 marsi, djeli dhe venusi, do të je në këtë shenjë, që do të thosë dhe energjia e saj do të rritet si kur më parë, duke e bërë praktikisht të pamposhtur. Dili së ndonë vend vete në mënyrë më të vërte dhe më të thellë, ndërsa Venusti do të kontrollojt dashurin, paran të përjetosh bashkimin e këtyre dy planeteve. Në ditën e ku të pranverës, është diçka e favorshme si do vëmos në sferën sentimentale. Kështu që kush përpret princin e kalëtër, paraverës mund të takojt të duhurin për jetën e vetë, me të cilin do të fillon një histori dashurie me fond të luntur. Me pak fjalë, 2021-shi premton një vit shumë interesant për shenjën e dashit. Demi, ndërsa bota përpiqet të vrapojë me hapin e kohës, 2021-shi për Dema do të jetë nga dalt dhe do t'u jap gjithçkon që u duhet. Në fakt, nga fundi i prillit kjo shenjë do të kuptojë se si stresi i tepërt, furia e ditëve dhe mira angazhime janë të dëmshme për trupin dhe mendjen. Në fakt, kujdesi për veten është elbësor për të jetuar mirë, të lumtur dhe më gjatë, duke lënë me një anë për gjithmonë disa qëllime utopike të ndjekura për vite me radhë dhe për t'i lënë vënd të artit të relaksimit dhe rëndëstis të të tërhequri ndo njëherë për të marë frymë thellë që gjithë tërbimi akumuluar të rëshqast vetë duke gjetur një kulibër të brëndë qëmë të matë. Akrepi Pjesa e fundit të vitit 2021 mund të isil akrepit mundësin që ka pritur pri koshë, cila do të qofta jo. Marsi hynë në shenj pak para 30 të tërit, duke idhe në akrepit një fuqizim të papritur, një vendosë mëri, një besim të ndje kur më parë. Kjo është arsuja pëse kjo shenjë e zotë në vitin 2021 nuk do të ketë frik të shpre mendimin e vetë, ose të përbalit me ndonjë situatë. Madje dhe atë më komplekse, pas të i marës të vëzhgon duke mbrojtura të nga largë. Nëse dëshironi të informojnë mbi video tona më të fundit, ne juftojmë të klikoni subscribe dhe të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra ato. Palimin deri që e pat videon në ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin deri që në ndoqët.